Zoti Ministër, Zoti Leshaj, bani mirë që jeni hapur për të studiuar kushdo që ka nevojë apo interes, dokumentacionin që keni ju në dispozicion, vetëm keni parasysh se ka një ligj, cilin ju duhet ta njihni mirë, që informacioni është i klasifikuar dhe studiojnë vetëm dokumentat e deklasifikuara, sekret shtetëror. Prandaj mos e bëni ministrin han që të kërcejnë tërë miletit të studiojnë ato që ruani ju atje. Të nderuar kolegë, se keni ju një dy hajdut aty, ai Dervishi dhe Kaloçi, që kanë vjedhur arshivin e ministrisë, e kanë vjedhur. Edhe nxjerrin në bushin shtypin. Pra të nderuar kolegë, kam përshtypjen se deri më sot asnjë nuk e dite që ekzistonte ky i ashtu quajtur institut i studimeve të krimeve të komunizmit, i miratuar nga majoranca e Seli Berishës në vitin 2010. Por me që është, mirë bëhet dhe jam plotësisht dakord që të ekzistojë. Të them të drejtën, dhe unë vetë dhe kjo situatë u krijua, e këti debati u krijua gjatë disa ditëve më parë, gjatë shqyrtimit të një rezolute në Komision e Ligjeve. Ky institut drejtohet nga një letrar që ka mbaruar shkollën për letërsi në Bashkimin Sovjetik, siç është rasti për i Zotit Agron Tufa. Më kujtua e duhet t'i them këto fjalë pasi porasisht më erdhi ndërmend një debat që më ka ngacmuar gjatë tërë kohës, që ky studius hidhte balë dhe kërkonte eliminimin dhe heqjen nga qarkullimi i filmave, kinematografisë dhe letërsisë së para viteve 90, si e pa vlerë, si e pa përshtatshme, etjerë, etjerë. Me pak fjalë, duhet zerrua çdo gjë, edhe Agolli, edhe Kadareja, e Koreshi, e shkrimtar, e kineast të tjerë, të kësaj periudhe. Veçanërisht, ato që bënin fjalë dhe përshkruanin ngjarjet të periudhës të luftës antifashiste. Një tezë absurde, që pasi u zhurmua disa kohë, u prit keq edhe nga opinioni. Por me sa duket, kjo veprimtari baltose ndaj trashëgimisë kulturore artistike kishte shkuar edhe më tej, pasi në disa botime të këtij instituti të shpërndar në klandestivitet, në njërën për këtyre botimeve hidhej balt mbi luftën antifashiste dhe konsideroshin kriminal afro 260 drejtues të luftës, kryesisht zinxhiri komandues i saj. Dhe një botim më qesharak ishte ai që bënte fjalë për këngët e ballit kombëtar, O tempora, o moles. Kur thosht e drejtëroj madh, balli spati dhe zbëri as luft, spati as këngë, po spati as gran luft. Tani, le të themi dy fjalë për këtë institut dhe drejtuesit e tij. Së pari unë gjykoj se në veprimtarinë e tij instituti ka shkelur rënd ligjin me cilin ai organizohet, dhe do perifrazoj këtu edhe kryeministrin i cili tha larg duart nga vitet 41-45. Sepse neofashistët e tipit Tufa, e Çela,
kërkoni në përmjet artificave dhe shtërmërimeve historike të glorifikonin bashkëpunëtorët e fashizmit dhe nazizmit, të deheroizoni luftën antifashiste nacionale shqiptare, heronjt e saj. Nuk do zgjatem në historinë më të lavdishme të popullit shqiptar, duke e mbyllur vetëm me një opinion të historianit anglez Roger Martin, se Shqipëria për nga numri popullsisë zinte vendin e 4 në Europë për angazhimin e saj në luftën antifashiste dhe kontributin e saj në fitoren kundër nazifashizmit dhe bashkëpunëtorëve të tyre. Zoti Tufa, po ju them përsëri, e keni kthyer institutin në celul të ballit kombëtar me plot gojën. Jo vetëm si jeni mbledhur aty me kokra, por po luani me zjarrin duke shkelur dhe shkelur ligjin dhe shpërdoruar luftën antifashiste nacional shlirimtare, të cilët nuk e bët ju, e so juaj. As Milodin Popovici dhe as Dushan Mugoqa, si që preni vetë. Luftën e bën bitë e këti vëndi, partizanët e partizanët, edhe ata balistë që mas 24 majit u reshtuan rreshtat partizane, si dhe koalicioni madh antifashist, sovjeto-anglo-amerikan, të cilët kanë varret këtu kene, së bashku me varret e mira dëshmorëve partizan. Ngulën truk të punë, lufta nacional shlirimtare nuk ishte luftë civile në tërsinë e saj, por luftë patriotike dhe shlirimtare. Nuk ishte inkriminel Spiro Moisiu, nuk ishte kriminel Memo Meto, Raman Perlaku, Haxhi Leshi, Myslim Peza, bashkëfshatari juaj Nazmi Rushiti, herojt e Vigut, 15-vjeçari Metasa, Bule Naipi e Persefoni Koglima e mirat të tjerë. Vesh të tjerave, Zoti Tufa, keni shkelur ligjin, jo vetëm se keni tekaluar me tendencë periudën që jeni ngarkuar, sepse nuk përbën periuda 21-24 nuk mund quhet e të konsideruhet periuda komunizmit, as periuda sistemit komunist, por periuda e luftës antifashiste nacional shlirimtare për shlirim kombëtar, ruajtjen e integritetit dhe sovranitetit Shqipërisë. Por ju hileqar keni qenë që në luftë hileqar jeni edhe tani në demokraci. Ju pyes përse ju, përse gërmonin arkivat për të kërkuar dokumentacion të pa deklasifikuar. Bile dërgoni dhe shkresa institucioneve për të tërhequr informacion. Kush ja u lejon? Ju sot aktualisht, madje asnjë nga punojësit e institutit nuk disponon certifikat sigurie. Që të punosh një institucion dhe të shfrytëzosh materialet arkivore, nevojitet domosdo certifikat sigurie. Ju nuk e keni këtë certifikat sigurie, as keni për ta pasur në njerë. Zoti kryetar të nderuar kolegë, gjykojmë se mjetet ligjore që organizojnë punën e këtij instituti duhet ndrequr sa më parë dhe në rastin më të mirë, o duhet të parë me kujdes e tërë moria e këtyre instituteve që janë krijuar si kërpullat mashkujt, ose të konceptojmë një organizim të ri dinjitos të mirëfillt, shkencor, ndoshta në ndrejtimin e Akademisë Shkencave në të ardhmen. Ndërsa ju, Zoti Tufa, për shkelje të rënda të ligjit, me duhet të planifikoheni, të kontrolloheni nga Drejtoria e Monitorimit të Kuvendit të Shqipërisë, dhe mendoj që dhe detyrën si drejtori ekzekutiv ta lini si i papërshtatshëm.